qetë që askush nuk broriste tjerë. Jo, kësaj radhe ishte presion. Ishte vërtet presion edhe nuk e prisja, madje me thirrje gjatë gjithë kohës, thirrje kundër presidentit federatës, thirrje për UÇK, thirrje për Kosovën, thirrje kundër Serbisë gjithashtu, dhe stadiumi ka qenë realisht i karikuar dhe për këtë gjë nuk mund të gënjej dot që të them që nuk kishte presion dhe atmosferë trysnuese. Por, nga krau tjetër, dua të theksoj që Shqipëria ka ca elemente që në këto ndeshje i vuajnë goxha. Nuk e kemi atë grintën finalizuese kur vjen momenti final për të shënuar golin e tjerë. Dhe unë mendoj që kjo gjë, nëse nuk rregullohet, do bëhet probleme edhe për të ardhmen. Ne kishim mundësi ta mundim Serbin. Serbi nuk ishte në formën e tij më të mirë e para dhe e dyta Serbi taktikisht dje për mendimin tim u mund nga Silvinio, taktikisht. Sepse Silvinio ja kishte marrë masat mjaft mirë, sulmi i Serbisë nuk po funksiononte fare, vetëm një gabim ka bërë Limshiti që mori kartonin e verdh, që i iku lojtari sepse i fitoi kohën. Pjesa tjetër kanë qenë vetëm dhe ne gabimi që bërim ne ishim për të hedhur krosa, apo janë shumë gjatë, nuk mund t'i çash dot në atë lloj forme. Duhet thuash më ndryshe, duhet ta mbushësh zonën më ndryshe me pasime. Ku mendoj që aktivizimi i Darkut duhet vinte më shpejt. Unë mendoj që pas pjesës së parë dhe penalltisë së humbur me Serbinë, pjesën e parë një lojtar nuk e merr dot veten psikologjikisht pjesën e dytë. Dhe aktivizimi i Darkut shumë vonë dhe nisja e pjesës së dytë po me Manaj mendoj se ishte gabim. Sipas teje do dy Darkut hinte qysh në pjesën e dytë, apo në fillim pjesës së dytë? Po, sepse Manaj kur humbet penallti me Andorrën mund ta marrësh veten. Kur humbet penallti me Serbinë në një stadium gati 21.000 vëndsh në një ndeshje që është historike, emocionuese, psikologjike, që ka shumë ndjesi brenda saj, është e vështirë që ti ta marrësh veten pastaj, dhe për më tepër që nuk ishte loja Manajt ajo, nuk ishte loja Manajt sepse kishte të bënte me Milenkovic gjithkohës. Milenkovic e kishte shumë